NATO ka nisur shërbimet e rregullta për mbrojtje bërthamore në Europën Perëndimore në kohën e rritjes së tensioneve me Rusin, të nxitura nga kërcënimet e presidentit rus Vladimir Putin. Shërbimet përfshin 14 shtete dhe mbi 60 lloje të pajisjeve, përfshira aeroplanët luftarak të kategorisë së 4 dhe 5, si dhe pajisjet për vëzhgim, ka thënë Alianca 30 antarëshe përmes një deklarate, duke shtuar se këto aktivitete rutinore që zgjasin deri më 30 tetor kanë qenë të planifikuara edhe para nisjes së luftës në Ukrainë dhe nuk janë të lidhura me situatën aktuale. Stërvitje do të zhvillohen mbi Belgjik, Britani dhe Detin Verior. Koncepti i ri strategjik i NATO, si miratuar nga vendet aleate në samitin në Madrid, të mbajtur në qershore, bën të qartë se qëllimi i kapacitetit bërthamor të NATO-s është për të ruajtur paqen dhe për të luftuar agresionin, është thënë në deklaratë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, ka hedhur poshtë çfarëdo thirrje për të anulluar stërvitjet, me që Putin e ka përkeqësuar retorikën bërthamore pas humbjeve të forcave ruse kundrejt atyre ukrainase. Do të dërgonte mesazh shumë të keq nëse do të anulonin papritur një stërvitje rutinore, të planifikuar për kohë të gjatë, ka thënë Stoltenberg javën e kaluar. Ne duhet kuptojmë që qasja e vendosur e NATO-s dhe fuqia jonë ushtarake janë mënyra e vetme për të perëndeluar për shkallëzimin. Presidenti rus Vladimir Putin e konsideron luftën si operacion special ushtarak për të çmilitarizuar Ukrainën. Perëndimi është përgjigjur ndaj Rusisë duke goditur ekonominë e këtij shteti me sanksione të ashpra. Si pasojë luftës kanë vdekur mijëra persona dhe miliona të tjerë janë zhvendosur nga shtëpitë e tyre. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.